O ma, gëzuar këtë 8 mars. Sa pak vlen një mesazh, një përqafim për ty. Tani, mua s'më ke pra. Ty lodhët kush t'i tha. Është pa kjo këngë për ty. Përshëndetje. Si jeni? Përsëri, si kalove? Për zonjën Qamileve. Ha, Mund të futemi brenda? Hajde, hajde, po. Faleminderit. Elsina. Mund të më afrohesh atje? S'kam Ke, ne kemi një surprizë për ju dhe për Cildën. Po. Këto janë për ty. Më vjen të ulëras kurse nuk kam të flas. I verbër pa ty jam. E di se çdo të thot fëmi. Dhe kur s'më ke pra, për mua vuan ti. Te kam një letër, mund ta lexoj se nga kush vjen kjo surprizë. Pa tjetër të shtë. Mami, sot është dita e shenjtë për të gjithë nënat. Të uroj gëzuar 8 marsin, mora letrën për me të shkrujt një urim me ta çu. Urimi nën, kur e kam shkrujt, syt me njëherë fillun të lotu. Zemra shumë mall ka për ty, të dua, mami. Në pafundësi vendi huj më ka largu, por me zemër jam me ju, e shtrenjta nëna ime. Të dua shumë. Zemrën dhe jetë, në dhimbje më dhe qane. E para fjale thënje, je ti o i nërë. Si bu kjo jetë, unë nënë se ke prane. Sa puzje më kanë dhëne, por jo si ti o i nërë. O ma, më vjen të ulëras kurse nuk Ta. Ari, si je? Qa mirë, si e kalon? Të festosh ishalla shumë e shumë e neve. Me gjithë ju, me gjithë ju ishalla. E në të i gëzuar 8 marsin. Qofshi nana më e lumtur në botë. E na ke rrit me hallë, me mundime, na do mundohemi sa më pak me ta ktherit. Një mundim të vogël. Po, Gjithë me lule një urim të vogël, nga zemra jonë. Nana si gjithmonë një fjalë të mirë do nga fëmija dhe është e kënaqshme. E në unë të uroj të gëzuar 8 marsin, t'ja kalojsh sa më mirë. Faleminderit. Shumë faleminderit zonë. Po, jo kështu pra. Me qenë e fort. Gëzuar, e më gëzuar. Ju do shumë. E në nëreta të dumë shumë. Nuk të më për me turu. Po, mam. Jo. Jo, mam, jo. Dera është e hapme këto, mos u mërzit, ke vllaznit, ke motrat, ke nënën, i ke gjithë. Po, është që do t'i kam. A pra, mos meno vetëm për gjëra të mira, mos meno për gjëra tjetër. Gjithë herët menosh vetëm për të mirën. Gëzuar, gëzuar 8 marsin. Vetëm të mira, inshallah. A është netën, të gëzuar, të fala për shumë nga ana ime. Të fala paç, të fala paç. Gëzuar në te. Me gjithë ju ishalla, me gjithë ju ishalla, në te t'ja kalesh sa ma mirë. Faleminderit shumë, hajde, gëzuar, ciao. Të falenderoj shumë. Si bu kjo jetë, unë nënë se ke prane. Sa puzje më kanë dhëne, por jo si ti o i nërë. O ma, më vjen të ulëras kurse nuk kam të flas. I verbër pa ty jam.